Koleg, koleg, zoti Bushati, ka, zoti Bushati, ka mundësi të dëgjohemi? Zoti Bushati, zoti Bushati, ka mundësi të dëgjohemi në këtë komision dhe të vazhdojmë punën për cilën jemi mbledhur? Ne kemi miratuar bashkarisht planin e hetimit dhe kemi vendosur po bashkarisht se cilët do ishin dëshmitarët që do pyeteshin në këtë komision. Ligji për komisionet hetimore na jep të drejtë të gjithëve njësoj që të pyesim dëshmitarët. Tani e kemi toleruar këtë mënyrën që kryetarja merr mikrofonin dhe bën pyetje, 51 pyetje thot dhe pastaj vazhdon ju të tjerët. Jo, nuk mund të jetë kështu. Meqense komisionet hetimore funksionojnë si komisionet parlamentare dhe ne të gjithë tu jemi antarë në një komision hetimor parlamentar, e dini shumë mirë se si zhvillohet procedura e pyetjeve. Pyesin të gjithë kolegët me radhë dhe kur mbarohen pyetjet, vazhdon sërish nga e para. Tani, që kjo punë e këtij komisioni të mos pengohet, unë kërkoj që fjalën ta kenë mundësinë ta marrin të gjithë antarët e këtij komisioni. Dhe me qënë se e ka mikrofonin, kërkoj ta marrë fjallën unë për pyetje. Po, pa tjetër. Fela, ju e njihni shumë mirë, ju e njihni shumë mirë ligjin dhe regulore në këti komisioni, unë kam marrë të drejtën për pyetje dhe doja të rezervoja të gjithë mundësin dhe kohën, si që tha Zoti Rama, Zoti Dëshmitar në fillim të kësaj seance të komisionit hetimor. Unë do kisha dëshirë që t'i bëja të gjitha pyetjet e mia. Në qoftë se Zoti Dëshmitar refuzon, pastaj kjo është një çështje tjetër. Unë kam dëshirë që njerëzit me qytetari, me etik, të na dëgjojnë deri në fund, të fokusohemi tek objekti këtij komisioni hetimor. Kam mundësi që të përfundoj me pyetje dhe unë do t'ju dëgjoj, ju do më dëgjoni. Në cilën nen të librit qytetaris i thuhet tjetrit në publik po aktron. Me çat drejtë, për shkak. Me çat drejtë i thuhet tjetrit po aktron. Un kam disa pyetje të tjera jo, zotë dëshmitar. Kam disa pyetje të tjera. Unë nuk bëra asnjë koment për komentet tuaja. Ju lutem, kam dëshirë që të fokusohem këtu tek pyetjet. Atëherë do të bëjmë se unë kam marrë për lekët këtu, e kupton? Jam shumë interesuar për punën e lekëve. Dhe unë dua që t'i jap të gjithë mundësinë të bëjnë gjithë pyetjet dhe do rrit këtu jo 50 pyetje, po 550 pyetje. Por, duke qënë se nuk jam nga ta që të rigjem kolaj nga fjala ime, po ju them në sytë gjithë këtyre këtu, që jam gati t'ja u jap dhe një shans tjetër me i kusht. Juve nuk më ndërprisni për asnjë arsye, nuk komentoni për asnjë arsye për gjigjen time, unë do t'jem brënda objektit, sa herë që ju do t'jeni brënda objektit, në moment në parë, që ju do bëni komente të natyrës inkuizicionale apo të natyrës kooperativiste, unë do ndërpres komunikimin me ju. Kështu që bëni pyetjet, po bëni shpjegimin tuaj, po mos më thoni jo afera, jo zbulimi, jo sa po doli kjo, jo sa po u provua kjo, se ju s'keni provuar asgjë. Ju thjesht keni marrë dëshmitarët, keni opinionin tuaj, mblidhni nga përgjigjet argumentet fund fare. Kur të bëni raportin, ju thoni, ju nxirrni ato që mendoni që keni provuar dhe kaq. Po ju s'mund thoni sapo u provua kjo, sapo do, çfarë sapo i bëni breaking news. Tash i le fevziu to. Të lutem shumë. Ë, le fevziu të mos i marrni fevziu tash i atë për cilën jeton. Atëherë vazhdojmë me pyetjet zotë dëshmitar? Jam gati, po them me këtë kusht zonja kryetare, juve të respektoni ligjin dhe të respektoni integritetin e dëshmitarëve. Keni cënuar integritetin e të gjithë dëshmitarëve me aq sa kam ndjek unë komisionin nga i pari ke i fundit, e keni cënuar në vimësi duke u sjell në mënyrë inkuizicionale. Zoti Boçi për procedurë. Ndërkohë që çuditërisht ose fatmirësisht nuk e ka bërë këtë gjë askush tjetër nga çka kam ndjekur. Është normale që një koment bëhet një mund të ketë një moment që mund të thuash diçka më shumë. Po kjo histori kështu, rri për para sigur të ka sjell këtu. Ju dëgjuam zoti Boçi për proces këtu, po jemi këtu, po jemi. Kështu që unë jam gati, ta vazhdoj përgjigjen për 100 milionshin, se jo, ishim po procedurë, s'ka problem. Faleminderit kryetare. Tani këto interpretimet që
se cili do bëj pytje, po normal se ju bini vet brënda me këmbët e juaja. Nuk tha që zdo bëj pytje kryetarja, ka drejtën e saj, si antare komisioni, se bëm 51, apo unë bëj 101, nuk ka rëndësi fare. Skarëc. Po, kjo s'ka rëndësi. Dhe ka një gjë që duhet ta sqarojmë. Këtu nuk jemi në seancë dëgjimore, që të ketë komente gjata, interpretime, ndërhyrje. Normal që do ketë edhe ulje, ngritje, zëri, mos dalim tek pjesa subjektive e komunikimit. Do ketë se është normale, ka dhe nervozizëm dhe nuk duket në i gjë. Por ama, zoti kryeministër, lutem shumë. Por ama, këtu jemi në një komision specifik, është komision hetimor. Dhe dëshmitari është dëshmitar, pra nuk jemi seancë dëgjimore. Dhe dëshmitaris mund vej kushte para komisionit tani. Do përgjigje mund me këte kushte, jo fare, asnjë lloj kushte. Këtu s'ka kushte. Gjem mirë kuptimin, edhe kur ngrihet intonacioni, por edhe kur bëhen ofendime, jo unë zërin tënë se dëgjoj dot, apo gjëra tilla, e dëgjon se dëgjon dot, sot jetë dëshmitar. Në rastet e tjera, parlament vinë kufje po deshe, po sot jetë dëshmitar. Dhe do e dëgjosh. Pra, nga dyja palët mund ketë gjëra tilla, por ama, mos ngatrojmë vendet. Prandaj dhe Jorida me drejt thot zoti dëshmitar. Jeni dëshmitar, nuk e rëndësi. Nuk kam vrejtë për këtë unë. Sepse e bot në fillim, o dëshmitar, o kryeministër, o zoti Rama. Janë një etnitet, por jeni dëshmitar, sot shtohet. Ska si gjës, doja për shtre përgjigje, një përgjigje. Jo, nuk një përgjigje. Fryllet vazhdojmë, jep një përgjigje, ju jeni përgjigjen tuaj. Jorida ka pyetjet e veta, ne kemi pyetjet tona. Ska pse vendosen kushte fare këtu. Faleminderit. Jo, faleminderit. Jo, është e rëndësishme. E kishte për procedurë, se kishte për etikë. E kuptova procedurën, po është rëndësishme. Unë besoj që nuk ka nevojë që sipas komisionit hetimor të cilit flasi për procedurë. Edhe pse është e rëndësishme, se nuk duhet, është e rëndësishme se zoti kthehemi më tjetër. Unë i kërkoj teknikës, ju lutem të na ndihmoj, që të mos kemi mbi vendosje mikrofonash. Kjo bëhet me njerëzillëk, bëhet me teknikë. Patjetër. Është shumë e rëndësishme që ti vëm pikat mbi, se nuk do merrem gjatë gjithkohës me kështu që morëm deri tani. Po. Pra, falenderoj er zotin Boçi. Tani kjo ka dhe atë e kaj që dhe atë atributin e palës tret, ta që futet dhe pajton palët, po e ke, s'kemi që a bëjmë. Por e para jere unë, nuk isha unë që thash, zoti Rama, zë, u ishe... Ju lutem, zoti Boçi, ta të gjoj, me qënë se... E dyta, unë nuk kam asnjë pretendim tjetër, dhe nuk vë asnjë kusht përveç se ligjin në kurizin tim për komisionet dimore, këtu nuk e shkel dot njëri. Kurizin tim. Mund ta shkelni siç e keni shkel gjatë gjithkohës, ju personalisht se këta të tjerë mund të fakti nuk më ka rezultuar. Dhe mos haroni, është komisioni i morë, sigurisht. Po nuk është as prokurori, nuk është as gjykatë. Që jemi të qartë. Kështu që patjetër që kur bëhet i pyetje, do një çik hapësir për të shpjeguar për dënë arsyen pse u doli në këtë konkluzion, që tani për çam keni thirrë mua, dhe radhë mos më trisni, mund keni thirrë gjithë njerëz që keni pyetur për specifika, neni kaq, kjo aq ajo, unë nuk merrem me këto. Unë jam këtu për t'i dalë për Zot revolucionit mjedisor dhe për t'u thënë gjërat në makro. Po, do vazhdojmë tek pyetja.